Energia mund të fiton nga burime të ndryshme. Ato përfshin lëndët djegëse fosile, thëngjillin, naftën, gazin natyror dhe uranin që nuk është lëndë fosile. Energia ruajtur në lëndët fosile liron me përdorimin e mjeteve të duhura si furrat për djegjen e thëngjillit, motorët për djegjen e benzinës dhe pajisjet për djegjen e gazit. Energia nga urani liron në reaktor nuklear. Me procese elektrokimike, energjia kimike mundet të shëndrojë në energji elektrike, e cila kryhet në qelulat elektrokimike. Në këto qelula, energjia kimike shëndrojë drejt për së drejti në energji elektrike. Ju me siguri keni hasur disa herë gjatë jetës suaj në qelulat elektrokimike. I keni pasur në përcelular, tranzistor personal, orë elektrike, laptop ose në lambën elektrike. Të gjitha këto pajisje përbëjnë nga bateritë e qelulave voltaike. Një lloj tjetër i këtyre qelulave janë akumulatorët e përdorura në makina.